Përshëndetje shikues të nderuar, jemi me podcastin e radhës Arena e Yjeve, i cili është të prodhimit Telegrafit dhe çdo javë transmetohet edhe në RTV Dugaxhini. Përshëndetje. Romak, pa fillu me bashkëbisedimin me të ftuarin e radhës, mos të harrojmë t'i përmendim sponsorët tanë që janë Patos, Golden Eagle dhe brendi minori automjetëm nga Korea e Jugut, KGM Sanjon Kosova, ndërsa me neve është një futbollist i njohur, tashmë pjesë e dritës, i cili është lider në Superligën e Kosovës, Egzon Bejtullah. Egzon, mirë se vjen të Arena e Yjeve. Përshëndetje, mirë si o gjeta. Mirë se vjen Egzon. Atëherë, Egzon, pa humbur kohë, po kthehemi në kohë. Shumë brapa, je një legjend e Shkëndijës së Tetovës, por karrierë nuk e ke nisë ky klub, por te Teksi. Që i kujton ato fillimet e para të karrierës. Po, në fillim si çdo fëmijë që ka shpresë dhe për të bërë dhe ëndra për të bërë futbollist. Në fillim kam nisë aty në fshatin tim ku kam lind, fshatin Shemshov. Ka qenë një akademi e shkollës që kemi ushtruar disa gjenerata që janë gjenerata jem kret. Dhe tani pasi u mbyll ajo gjenerata e fshatit në akademi që kemi kënë në Shemshovës. Tani jom shku si fëmin të Tex dhe ati e pata pak si të vështirë si fëmijë sepse gjuhën maqedonë se nuk e disha, mundosa veç me shqiptar, me kësi sene, po tani babi më patë thonë, tha, Ani, tha, shko, nise që ashtu, tha, në qofë se tha nuk bosh futbolist, bërëm qëtë gjuha, e din një gjuha. Po, e din gjuhën, se duhet ajo, po. Mëson një gjuhë, tani do të vijë, tha, për njëtën tonë, tha, për punët tjera. Thash, okay, pak e pata të vështirë sebeb gjuhës, tani me kalimin e kohës, ka pata dhe vishën edhe shqiptarë tjerë si fëmijë aty. E pse jo të Shkëndija, po të Teksi? Po, se di edhe unë, ka qenë edhe klubi i futbollit Renova edhe Shkëndija. Jo, kanë qenë ato 2-3 ekipet, po pak gjithë thoshin se e ka pat akademin më të mire, kështu që ashtu, po nuk o që as Renova dhe as Shkëndija, për shembull, nuk kanë prodhu lojtar të ri të akademisë. Ka shumë lojtarë që një për shembull Shkëndijës gjeneratës teme që kanë qenë të akademisë dhe kena luajtur bashkë edhe si kundërshtar. Edhe si kundërshtar, edhe në ekip të Shkëndijës. Te Shkëndija erdhë në 2013 ke kalu. So vjeç edhe qysh erdhë kalimit e Shkëndija, se tani ke nejt ko gjatë, dikon 7-8 vite. Sa më kujtohet mu. Pat me lujt në një finale të Tex Shkëndija dhe që ati patën fitu në finalen dhe pas asoj klubi i futbollit të Tex i ro nga liga edhe më unë s'disha ta vazhdoj për shembull në ligë të parë. Desha me vazhdu për shembull në karrierë me vazhdu alo edhe me lujt në Superligë. Tani oferta e parë që më patorët për Shkëndijës edhe në unë gjithë fëmijët për shembull që janë aty në rrethin e Tetovës, ëndër e kanë me lujt për Shkëndijën, për shembull me realizu, për shembull me arrit në ekip parë. Në moment parë që më kanë thirr, me nxesa e kom prit shupi qefit, me kajta, me kesh, as disha presidenti i klubit nuk më lejojte për shembull kërkojte do më shpërblim. Shkëndija ka paguar atko 20.000 euro. Ka paguar, po edhe pse ai lipte më shumë, po tani ju më luti, kom thonë mon, i ka isha para, pat më ju ullësha ngujit, isha mon, se unë me shpirë dhe kumë prit. Edhe qati, kur më tha, munesh me shku, tha që po ta uli o hatri jo, se më pat da shumë. Edhe u pajtu në të Shkëndijës, ullën bisedum, edhe që ajo ka qenë një ondër që me zi e kësha prit, për shembull me nënshkru. Po të shtirë të Shkëndija, se ti, edhe jarë për një ekipit, them drejt për cilësi pak më adopt, edhe të Shkëndija ke taku yje të mëdhaja që kanë bo karrierë edhe ndërkombëtare. Po, isha ma i rivi. Ma i rivi isha ati dhe normalisht kur i shifsha ato dhe isha me qëta po luj dhe isha si ishin ati, ishin Ebi Mustafi, njëti është e kom bashkëshatar, ka qenë futbollist mjaft i mirë, ka luajtur dhe jashtë edhe për kombëtarën e Maqedonisë.
Shifsha ka pas edhe lojtarë tjerë që kanë qenë me emër bajegi, po në vite shumë mirë se tani motivojshin, folshin veç për senet mira dhe veç e nisha veten alo ma shumë motivum për me lujt se Ondër është për shembull për një lojtar i tri kur lun për shembull me lojtarë që janë me përvojë dhe kanë pat karrierë të mirë. Çe kujton debutimin të Shkëndijat të Tovës? Po Ai e dridh përderisa e ki pas në Ondër fillim e kum pas shumë të vështirë. Normalisht Shkëndija ka gjithmonë tifosi ka shumë zjarrt. Ato nuk bon pa i përmend, pa i përshëndet ballistët që janë për mu janë numër 1, janë jashtëzakonshëm. Dhe tani tifozët kryesor normal tribuna që këshirin ato me të vërtetë është pak një ndjenë si me lujt për kombëtaren, me thonë, kupton. Edhe ka qenë moment i vështirë, sa të adaptohesh, me presion, ajo kjo, po me bashkëlojtarët, me ato që ishin me provojë pakës, arrita që të adaptohem, edhe pse e kum pas shumë të vështirë. Në 2010-ën Exxon u prit 2020-ën u prit hapi madhe joti kur e ke bo kalimin te Helsingborgi në Suedi. Po je largu shumë shpejt. Pse erdha, ka pas ndonjë arsye diçka kështu? Ma të veçantë apo normalisht. Ko e pandemisa, qa? Jo, ko e pandemisë nuk ka qenë, diçka shkak i asojnë e kret, edhe pse si çdo futbollist çdo herë ndron dhe pretendon të luajë jashtë, për shembull normal kushtet, infrastruktura e mirë që janë fushat, edhe mu bo Ondër ajo për shembull për me ika që në Helsingborg, me klubi i mirë, fushë e mirë, kushtet e mira shumë, dhe nisa mu adaptu ka dale, po tani mas një 2-3 muaj pa tani rast që me të vërtet kur është diçka për familjen edhe nuk mund, unë jam ashtu tipi për shembull që njeri që familjen se në lo onësh, për shembull këtë senet i lo mbonësh për familjen, gjithmonë mohem ndër familjen, që shkak që atëre kum pat nonën e smund, edhe u bo operacion, u desh kthena, u ktheva e poshtë 2-3 ditë, i thash trenerit, tham jep leje, thash me shku, me u taku, thash me po si o gjendja është mirë asosh. Ai tha okej, ki tha 4 ditë pushim, thash shko, tani thash ta duhet më ushin. Ndërkohë në qatë periudhë kohë e pandemisë. Pandemisë, po. Edhe unë e shifsha gjendjen për shembull si shkojte në shtëpi, nona nuk u bote hiq ma mirë, treneri më thirr tani duhesh më u kthi, se duhet me kap stërvitjet, me u pregadit, edhe pse nuk niste kampionati me njerë sa gjenesën pak ma me vonesë dhe verës nuk ka për shembull pushim. Dimnit e ki pushimin ma të gatë, 3 muaj, 4 muaj e ki ma të gatë, po ato pin janare nisin 2-3 muaj i ki kështu për mu pregadit. Fas përgatitore. Po, i pregadit që në ka dale, për shembull jo me kap një fas përgatitore 1 muaj ditë veç me të mit krejt. Po, me të mit ato e bëjshin për shembull një periudhë 3 muaj ditë me loja mitësore, si kampionale, normale ishte ajo. Edhe i thom kështu, thash, s'muj me u kthi, thash, e shot gjendjen e nonës, thash, se nuk është mirë, s'mune me u kthi, thash, vazhdoni ju, thash, unë jom gjendje, thash, me lonë edhe futbolin, qofse ju nuk mi jepni dokumentet, ose se unë i mora këtë parasisht, edhe me lonë mës me lujt, thash, vetëm t'jem që ati, kapi punojnë diçka tjetër edhe krijet si njeri nuk vdes për bukë. Atë mirë kuptun këtë klubi tani? Po, ishin këtë farë vendimi. Normalisht atini ju erdh pak si habis, ato dëshin me çdo kusht që unë t'jem atje. Dhe insistojshin, okej, ri edhe një javë, veç ma shtishin për shembull 2-3 javë, po unë isha i vendosur të isha unë këtë ju kuptoj, juve thash po nuk muj thash me orë, thash veç hajdi thash me po gjendjen ju thash më jepni drejt.
Edhe tani më në fund ato thot kur ne e dim atë pjesën se kur o pjesë familja thotë ne nuk bëjmë problem, tani punë dokumente, punë këtyre çështjeve e rregullum dhe më thanë një i lirë, faleminderit për bashkëpunimin, çaj ju falenderova edhe unë atyre. Me rëndësi, po, u dojtë me marrëveshje, tha i sholla shimi, tha se rruga futbolli ka nuk qetë. Sot e ke njoftu atje, nesër mund të njoftosh tu edhe në Kosovë, mund të vijë në litor ose në trener ose dikush tjetër. Te Helsingborg ke pas trajner një legjend të madhe të futbollit suedes, si qendërmbrojtësi Olof Mellberg, ka luajtur në Aston Villa, Juventus, ka gja klube të mëdha. Kapiteni suedis. Jashtë kamera më ke thonë që ke mësuar shumë prej tij. Valla, po. Shumë kam mësu, bile kur pata shkua pozita e njëjtë. Pozita e njëjtë, pse luisha unë edhe si mbrojtës i gjatë edhe si qendërmbrojtës, kur pata shku më pat mirëpris shumë mirë. Edhe tani me kalimin e kohës më tregojtë qishme kur dilsh në fush, kam u pozicionu në fush e ka sjo, mi tregojtë ato për shembull ai si trener ç'a dojtë një lojtar i veti për shembull me lujt. Po më thojtë, po luish me një lojë në miqësore edhe unë isha shumë i ashpër. Në top pore, kesh shu, bilish një refer ati i shqiptar, po unë se pa ta ditë. Veç kur ti hina ati fort shumë, veç më ka këthi tha, ka dal Shqipe, tha se e mite. Edhe tani ku më thonë, shqiptar, tash më vjen mirë, tash e di se së më jep karton. Nuk jo më tash pak. Tash mora e kom më u tregu, tash nësi treneri, tash o më po. Edhe tani mas lojës më paton treneri, tha, e di se je shumë i ashpër, tha ndërhirje, tha këtu në Suedi, tha është jopin kartona shumë letë, tha duhesh më uruj, tha pakës, edhe më pozicionu, më tregojtë, thotë se nuk du të më dalish prej zonës anekne. Më kam mësu shumë sene, shumë gjona, edhe sot e këtë ditë i kujtoj dhe që ato momente që mi kam mësu, me të vërtet jonë 100% momente që ka njëherë më vinë në lojë me lafe që mi ka thonë aj, më u këthin qatë pozit që më ka thonë aj, edhe më del me sukses për shembull ajo. Edhe të puna e kartona, ose shumë që në Kosovë, shumë pak merë kartona. Po, këtu... Ka një mu, po më do. Po, një mon se ma shumë mundohem pak me lujt momente, me taktizu, momente ko që duhesh me morë pa qeter, detyrohesh me morë karton, po i kena lojtarët ati Roni Dabicën, ata morë karton. I lëshojna me marë kartona dhe runa në tjerët. I lëshojmë ato që janë pjesa ma parë, ato të sulmit edhe këto tjerët. Ne këtu veç moment fundit. Emergjente. E gëzën, këthejo me dhe pak njëherë në Macedoni të koha me Shkëndijen, i ke fitu 3 titull kampion edhe një kup. Një kup të Macedonisë Dverjo, ti referu me mirë tash. Cili titull është maj miri që e ke përjetu pak ma shumë? A u kun maj mirë aj si ne kun ma fështirë mu bo kampion aj parja? Na kalzo pak se nuk jem pak 4 trofej. Sidomos me një rivalitet. Se titujt e parë kanë qenë kur i nikon me Macedon në rivalitet. Se ta zhvitër të munit për shumë që me Shkupin, me Strugën, u bo rivaliteti shqiptarëve. Fillim u konë me Macedon. Në fillim u konë me ato, po me shqiptarët nuk ka konë për shembull diçka, gjithë e kina qu mirë. Edhe u konë ma mirë, se në rivalitetin gjithmonë e kina pat me Macedon, se sa me shqiptarët. Po për Shkëndijin, për shembull, çdo titull ka qenë i vështirë. Edhe pse kena pat ekipën shumë të mirë. Çdo herë për shembull Shkëndij kanë tentu me dëmtu. Gjithkundër e keni pas krejt. Këtë ligën. Për shembull, gjithë ligën, për shembull, vite edhe vendi i fundit për shembull, bëhet atje problem. Unë motivoshin me ne, ti thuj, ishon të lujt. Vendi i fundit u shndroi Real Madrid. Po, tu mendu se ato janë barabar me pikë për të bërë shampion me ne. Për Shkëndijin, për shembull kur kum lujt aty, gjithë titullit që i kum fitu kanë qenë për shembull të rëndësishëm edhe të veçantë kanë qenë, se nuk e kena pat për shembull atë qetësi, për shembull me thonë që si vjet po bëmi kampion ma let. Kampion ma let edhe
Shkëndia për shembull i ka gjithë rivalitetet i ka që janë kundër dhe nuk duhin ta shohin aty. Edhe kjo pakës është që i shtin për shembull shqiptarët kudo që janë që ta duin më shumë. Shkëndin edhe besoj e duan. Edhe ju kam pengu ngjyrat ka pak të klubit. Po ngjyrat shtash. Gzan, je përball ki bo një karrierë vegje të madhe dhe je përball me shumë sulmues. Po interesant fakti është që me kapitenin e Anglisë Harry Kane, je përball edhe me kombëtare edhe me klub. Tottenham Shkëndia edhe Maqedonia e Veriut Anglia. Cili Kane nuk on më i fort, ai kombëtarës ai klubit? Valla i klubit, për mu ka qenë i klubit edhe pse nuk pat lujt ai pi fillimit. Po, prej bankës ka i. Po, ka hi prej bankës, po ati me klubin kur ishte normal lujte shtash, unë nuk e di ato, po u angazhote ma shumë. Po. Me kombëtarin kur kemi lujt, kam lujt pjesën e ditë, edhe unë kom hi veç pjesën e ditë kom lujt, edhe normale dhe i e ka patë për shumë në kombëtar alo ma shumë sa ti, kanë qenë Rashford, Grealish, këto lejtarë këtë që jonë më mdoj, po nuk o edhe në Tottenham që s'ka patë për shumë. Kanë konë bëhe ekip. Sone, Lamela, me me trajner Mourinho. Mu më ka pëlqet se ishtë një lejtar dhe si njeri shumë i thjeshtë. Se ka sulmues për shumë që janë konë shumë më arrogant, e tu e ditë për shembull se kush si është, po ka qenë se luajnë me këto ekipet për shembull që janë vogla në tojza, po. Evropë, ato janë gjigant klub. Po ky sjelljen e ka patë më të mirën pse me Lewandowski për shembull janë përball edhe me ato, edhe me kombëtarën. Po ai sjelljen e kishte më të keqe se sa ki më arrogant, shumë më arrogant se ki as si të thonë, as ngisht vogël si vjen për shembull ti ki shumë si njëri i thjeshtë. Rivalitet në fushë, mas fushës i ndrut fanellat. Mas fushës, veç që ku më thonë, thash, a mu i me ndru fanellën, ta pa tjetër, po, veç ta kur t'hina mrena, thash, nuk o problem, bile qatë ti u kri loja, tu ikun e për në zhveshtor, aj, bile unë pata hi, kisha haru kretë, se duhet më ndru dresja. Pata hi mrena në zhveshtore dhe njoni lojtor se di ekipës Shkëndijës i kishton se a bon me ndru dresën e kishte thonë jo duhet me kapitenin duhet ta ndroja mund ta thirrësh bile kur dola unë jashtë para mendon vetëm unë me e prit atë aty ai më prit te mua aty edhe veç e ndrova dresën unë mendova se se merr dresën time vëllai Shkëndijës tash a pe don dresën time se normal vaj veç ta jepe jo tha nuk ka problem ta bëre për respekt tha e marr edhe unë tha çati i shkëmbejm dresët do të thonë edhe pjesësia e bën ato një lojtar shumë të madh po për mua ishte shumë lojtar i madh edhe neve na pat fol kur luajti Anglia me Kosovën. Por mua ai ka qenë një më i dallumi edhe më i respektuemi se si edhe përmes televizorit duket që çasi i qet. Jo, veç mu është lejtari vetëm që më ka befasu kështu shumë, domethënë tepër që s'ka pat arrogancë, kur një farë. Jo për ata, po edhe kur e kom pa paraqitjen fizike tina, domethënë se tu e kshir veç në televizor ndeshjet e futbollit, një me duket shumë i madh, shumë i gjatë. Edhe kur ardh këtë fit, domethënë hiç asnjë body fat, domethënë hiç s'kesh pas. Shumë i përgatit tepër më pa të befasu, thësha wow, çu duket këtu në televizor. Po për shembull ai Arnautovic që luan për Inter. Ai për shembull nuk e ka atë fit që është. Ai ka qenë më i troshë, nuk ka pat atë fit që kanë pat to lojtarët tjerë për shembull që kanë ditë. Edhe ai në karakter katastrofë, mentalitet keq, po shash kur kujnas mund që ndryshosh ata. Normal, se cili për vete. Si cali e go për vete, po. E këzënë, masim të kombëtarja, ti në kelu edhe ndeshjen vendimtare me Kosovën, Maqedonia e Veriut në Kosova, ajo ndeshja e Ligës të Kombëve që i bavon edhe shkut në Evropian. Ndeshja që na djeg mas shumë këto. Po na djeg se ty në ju erdh pa ndevi, një lejtar një emër i madh te na të lejtar. Pa të mërzit me të lejtar, po tash i përket kaluarës. A keni besu në qatë kohë Maqedonia që e arrini Evropianin, edhe që keni prit lojën me Kosovën, se Kosova dorën zemër e pat kriju një farë loja dhe ka gja kundërshtari rrezik shumë në qato vjetë.
Brazili Ballkanit jena kon në ato kohë. Pa rezultate, Po. kështu të Por me rrezikshme besu, vjen. kena besu se normalisht çdo lojtar për shembull e ka atë besimin që kur të futet në veç mendon për të fitu. Po ti pa marrë parasysh për shembull çash kur e din se edhe kualifikohesh në Evropian, kur e di se me din ndeshje ti shkon në Evropian, atër motivin e ki hala më të madh. Edhe për me besu, kena besu gjithë, se për mujna për shembull Kosovën, tani kur pe dishmi se edhe lojtarët që i kanë kryesor të ekipës nuk mungojnë, nuk janë Motiv me shes. kombëtarën. Normalisht ati pakës na erdhë edhe një vetbesim e alo më i madh se si Kosovës për shembull që i mungueshin këto Amir Ramoni, Muriqi, Rashica këto, ne për shembull e njëjta ishte mungues edhe Maqedonisë, so Pandevi, Po. Elif Elmozi, këto tjerët që janë konë, Enis Bordi, që janë konë Në kampionatet forta, kampionatet forta, po janë lojtarët kiç të ekipit, më të fortit për shembull, edhe është pak një motiv shtesë ajo, kur të mungon ti dikush ti e din se do ish me atë fokusin veç për ta fitu lojën. Edhe mendoj se ati kemi qenë 100% se do e fitojmë Kosovën, edhe ja arritëm ati qëllimit. Me lujt ajo ndeshje edhe një herë me shikus. A mendon që ish një eliminu jo a Kosova? Atëherë Edhe ishte pak ma problem. kish pas tifoz ma shumë për krajët Kosovës. Besoj po, ma shumë do kishten për krajët Kosovës. Edhe ajo konë, domethënë pandemia u korë në anën e Maqedonisë Veriut. Normal, pak edhe ajo ka qenë, po edhe një gjo ka qenë se a lujt pa tifoz, a kupton. Edhe çtash futbolli luhet për tifoz. Po. Ja, kem vështirë me lu me Kosovën a me Gjeorgjin. Gjeorgjin, po. Kfaran. Për mu, personalisht, për shembull, ma vështirë ka qenë me lujt me Kosovën, se normal tu e di se ne jena shqiptar. Po. E me lujt qtash, a me dhon maksimumin, a mos me dhon maksimumin, tani me dhon maksimumin, na thujna qep se është ne shqiptarët gjithmonë kështu, tani me se dhon maksimumin, sulmona kona tjetër e atine, po ne jena mundu për shembull me qenë profesionist. Me bo punën tonë, me hi me lujt, ku shumë ma i miri, letë fiton, dhe ne të vazhdoj për shembull tutje. Edhe ka qenë një ndeshje, për mu ka qenë një ndeshje, me thonë, speciale. Po, speciale ka qenë që jemi përballë për shembull me Kosovën. Janë shumë foto domethënë shihet lojtarë shqiptarë Maqedonisë Veriut tu i ngushëllu lojtarët e Kosovës, cilët ju kanë çkatru mas ndeshjes. Po normal, pas humbjes është shumë e vështirë. Po. Tu e di se ku kualifikohesh dhe ku shkon. Që ndron çdo futbollist për shembull me arrit në ato nivele ku e dim se si është atjene, ndihesh taman si futbollist. Si futbollist, ndihesh si mbret, ndihesh atje. Kushtet i ki, prefekte, këtë sene që kundërshtar, do me niveli më i lartë. Niveli më i lartë, këtë ku çdo futbollist për shembull ka qef për shembull me arrit në ato nivele, ëndrret gjithë secili tash. Gzon, e përmendëm Harry Kane-in, si një nga kundërshtar, po je përballë me shumë sulmues të mëdhaj. Domethënë që kanë lënë gjurmë në futbollin evropian dhe botror. Harry Kane, Robert Lewandowski, Andres Silva, Polaku tjetër, Piatek, Arnautovic, Marcus Rashford, Timo Werner, cili u kon më i shtiri. Mundal. Më i shtiri ka qenë Lewandowski më ka qenë. Për mendimin tem, ka qenë më i vështiri se unë si mbrojtës, për shembull, ai si sulmues, unë e kontrollojsha për shembull në ata aspektet e për në defanziv me kontrollu, për shembull, gjithmonë për shembull sa kthesha kryen, ai më ka shku dikun tjetër. Kthe kryen kona tjetër ai sosh. Para sive për shembull më hupte se unë e kontrollojsha, nuk rrite për shembull, trite Harry Kane ka qenë mas statik.
ka lujt. Aki për shembull shkojte në top, edhe asnjëherë nuk bëjte për shembull më shumë se 2-3 prekje. Asnjëherë nuk bëjte. Unë mundote me lujt me të porën, ti tamam i afrohesh në kohë ati me pat kontakt, ai veç e hekte topin e ti veç u lodhshe fizikisht më shumë ato, ai kishte energji të mjaftueshme, tu e di sa çfarë nivele ka lujt për shembull futboll. Në klubin tonë zemrës, Bayern. Në klubin tonë zemrës, edhe Ondra ajo me lujt kundër ati, tu e ditë nivelin e ati, në nivelet tona që lujmë këne, edhe e kishe shumë më të vështirë. E këzën tha që e ki fanelën e Harry Kane-it, a ka edhe në lojtar tjetër të madh që e ki fanelën që i ke ndru? Jo, se kom përveç Harry Kane-it, se kom tas njonit për shembull se kum pat dëshirë për shembull me ndru kur kemi lujt me Gjermaninë. Kemi lujt atje që i kemi mujt. Po mas ndeshjes kemi pas një lojtar Gjermanisë, ishin shku në përshvet. I prit Bayernit, a? Po gjithë ekipi Gjermanisë ishin këtë Bayernit aty. Do bëdojnë e ki mujtë edhe Gjermaninë edhe Bayernit. Me prit aty thash me marrë në adresë me ndru si kujtim ta kesh, i ke lujt, po kur i pat mi këthi në pikëzimi tu festu ashtu, këthi lojtar të ati në asë njo me shku shtash para derën, me njët ati me jali për dresën, ato asë derën se hapshin, se ishin nervozu shumë. Asë do ishin me fol, me ne, arogancë, te i mose, normal, se në Gjermania, qëfar komentare, të me po hupim ne për Maqedonisë, shtash, po kum pas dëshirë, po e kum pat vetë Harry Kane-it edhe s'kum ndru, këshu qok dhe skuadrës që kum lujt, për shembull gjithve i kom, për shembull që ato që lujnë jashtë, i kom gjithve. Alalit a ki, se është diçka ma e veçantë një futbollist shqiptar me lujnë në Superligën e Arabisë. Oj, krejti i kom ka shkojnë veç u thonë, një dresë e ke arrut ma prej. Me Shkëndijen, i keni lujt 2 ndeshje jashtëzakonisht mira kundër Milanit, bile hala kujtojnë kretë performancën fantastike dhe tifozëve në San Siro që mushet komplet një pjesë me tifozë shqiptar. Që kujton ato 2 përballje me Rossonerët? Ka konë një ndeshje s'disha me thonë, për shembull ndeshje e madhe, tu e di se kundër kujna i lujsh, se ka qenë hera e parë neve që në ro, për shembull në Europa League me lujt me një ekip të madh, si që është Milani për shembull, dhe një ndjen e mirë, atmosferë e mirë shumë, tani patonarët dhe ballistët atje u bo halo ma mirë për ne, edhe pse rezultati nuk ish i dëshirum, për shembull, për çdo, edhe si ekip, edhe për çdo lojtar si ish i dëshirum, sepse ish një rezultat i thellë, po ambienti, ndeshja si rjedhë, si shkoj tu munu me marrë një provojë më të madhe, si luan me lojtarë të mëdhenj kështu, po ka qenë një ndjenjë shumë e mirë që kur nuk do t'i harroj për shembull ato ndjenja, edhe më ka ardhur shumë mirë për shembull që kum lujt me Shkëndin, me klubin e zemrës. Dhe çfarë ndjenje kanë San Siro, dyshim stadion shumë i madh. Legjendar. Unë kur e kom përcjell një derbi Inter Milan, domethënë konë e jashtëzakonshme. Po shi, ato me ne se kanë bo bashkë ashtu derbi, me konë si me lujt Inter Milan, po atmosfera ka konë shumë e mirë ka konë. Dhe vetë fakti për shembull i asoj se ke pat edhe tifozët ballistët që i ke pat atje, që shpalosin flamurin, ajo ka konë për shembull një gëzim shumë i madh, për shembull ti kishtin për krahje tifozët e tu, kanë bërë ato Gozharuk për shembull deri Tarim, atje sakrificat e veta për ta përkrahur Shkëndin dhe në lojtarët që kena lujt. Me Shkëndinin e konë shumë ofër mu kualifiku në grupe. A është pengu më i madh i karrierës që ke? Se dim që për një me pati kriju në ekip të mirë edhe gjithë i dalë kjo një top ekipe dhe i kalojshi se cilin këtu për eliminari raundin e parë, e dytë, deri në fund, po atë hapin final pa fat. Po çajo ka qenë për shembull një peng që kum desh me arri, sepse me kombëtarën me unë të njëshin jemi kualifiku në Evropian, me unë të njëshat. Me ajen
u kualifiku në Evropian. E kjo pak si e mongët që thesha ta në ato vite për shembull i bona tu 10 vite i bona ati 9 vite në Shkëndit, tu shpresu me ato se si mjet hina në grupe, vesh të thonë që qashtu, tani na bishin ndeshjet që kaloni runda, 3 runda, vite për shembull hapi final, ne për ta bo atë hapin e math më hi në grupe, na bite një ekip si Milani, Tottenhami, Salzburgi, Rosenborgi, tani edhe pse me Rosenborgin e kemi pat një shans për me hi në grupe, për më kualifiku ati, që s'potën fat, hupëm ti penalti, ati nuk potën fat, unë bil ndesha ashtu si unë bil, edhe që më ka met pak një peng që ku mdesh me arrit mirë, po inshallah që jom alo të lujt për shembull futboll, që më ka met peng. Futem grupe, të luj në grupe, gjithmonë u thom shokëve skuadrës që si të luj edhe në grupe pelot tash futbollin, ose sumbi tash diçka tjetër, tash ta krij tash veç me çket grupe, tash ku do jetë kismeta jone, veç ja çelim derën kismet ku të jetë me luj aty derisa ta çojmë. Me kombëtarën ki luajt 27 ndeshje, komplet. Kulmi, a është kulmi i karrierës tonë arritja në kampionatin evropian, me luajnë në evropian? Po, normal, kum shpresu për shembull me luajt aty në evropian, se gjithë thonë shumë mirë, kualifikohesh në evropian, shitesh ma mirë kur lun në kombëtare, shkon në një ekip ma të fortë me shu. Ondër mu dukte në fillim thësha kena me lujt në evropian, ta shohëm si është atje tani mu bo pak si e përdiqme dyshu, thësha hajtë se shumë mirë është të duk. Shkështin na për fusha të futbollit, kampe që ishin për shembull krejt tjetër nivel, stadiumet, mirëpritja për shembull si një me unë dishë si futbolist, unë dishe këshu i rahatshëm, s'kishe mene për kur gjo, tifozët, zjara, po një për mu ka qenë një ondër edhe e kum shiu shumë. E gëzonë do më thonë me kombëtarën e Maqedonisë Veriut, relativisht vonë ke debutu në vitin 2018, po a ke pas ftesë na herë për kombëtarës Shqipnisë, a i e kontaktu, pasi që kena po që më thonë, kanë kalu vite ku shqiptarët të Maqedonisë Veriut veç janë konë pjesë e kombëtarës Shqipnisë, do më thonë nuk u konë një diçka e pa njërë me kontaktu një shqiptar prej Maqedonisë, a ke pas nëj kontakt ose nëj Jo, kontakt s'kum pat me asnjë për shembull për kombëtarën, unë gjithë i kum luajt për shembull në kombëtarët Maqedonisë i kum luajt një herë te moshat e reja, deri te 21-shi, tani nuk kom qenë i ftuar me një herë me kombëtarën. Një lojë ka konë me Maltën kur kemi luajtur, që aty kum debutu me kombëtarën e Maqedonisë, edhe po nuk kam pat për shembull në ftesë pi Shqipërisë. Bile ka qenë ndeshja kur kemi luajtur me Kosovën, që njerëzit na shkruajshin për shembull na thoshin pse mos me luajt për Kosovën ose për Shqipërinë ose se po ato nuk e dishin se ne s'kena pat ftesë për shembull. S'kena pas drejt me ndru mo masi jo, po në para asoj s'kena pat për shembull ftesë kesh për shembull pikumtore Shqipërisë na thirrë për shembull s'kum pat. Pi asnjënës edhe para që më ka ardhur për shembull ka thirrë ka qenë Maqedonia dhe me shkuq aty me shtetin ku e rrit. Me hec përpara, me hec me vazhdu për shembull normal kur thirr kombëtari aty duhesh me ju përgjigj se është diçka e mirë, nuk është e keqe në aspektin e futbollit dhe profesionalizmit. Kështu. Përmendëm se ki luajt për Shkëndijën, Helsingborgin para se me dalë te futbolli i Kosovës. Po më intereson çfarë oferta prej çfarë shtetëve ke pas se një lojtar kogja i mirë, lojtari kombëtarës, që ki luajt edhe në gara evropiane, sigurisht që ki pas shumë oferta.
Kom pat oferta, disa kanë qenë konkrete, disa s'kanë qenë konkrete, për shembull, kom pat në Rusi, kom pat në Azerbajxhan. Kom pat në Suedi. Tani kur jam kthi pi Suedis në Shkëndi prapë kom pat ofertën pi një klub tjetër në Suedi. Apo. Po, tani s'kum mujt me shku, se që ajo ka qenë për shembull gjendja. Oferta kom pat edhe në Sloveni, edhe në Slovaki. Po, çajo ka qenë për shembull fati im që nuk janë realizu dhe Aja ke bo pak fatin vetës? Për mos më largu? Jo, s'ja kom bo se fatin me ja bo vetës, unë s'mund t'ja shkruaj fatin për shembull vetës tem. Mos më largu se ty i refuzu ofertat. Jo, po normal ka qenë çështja financiare, ti s'mundesh mu largu për shembull pi Shkëndis në aspektin financiar, që ka qenë me shku me marr unë ma pak si në Shkëndi dukun tjetër. Tu e dit aty se je në shtëpi. Plus tu e dit se në cilin klub po luaj. Shkëndi njëri ndër klubet që pin Fimëri e ku mdesh për shembull dhe kapiten gjithat vjerat. Kapiten e krejt senet për shembull kanë qenë mirë, tu e di se Shkëndia ka qenë për shembull një klub gjigant, një emër i madh dhe tani kur edhe sponsori ekologi me nkrije me zotri Lazim Destonin, atëherë mo veç u pretendote se do jetë një Shkëndi që do sinoje për shembull çdo vit për të luajtur në Evropë dhe në grupe, po kjo ka qenë fati i Shkëndis që çdo herë ka pat një kundërshtar shumë të fortë. Në vjeç, domethënë 2023-s zbarkove në futbollin e Kosovës, si u binde asnjëherë puna me ardhën futbollin e Kosovës. Gjilani. Po te Gjilani fillimisht. Edhe unë për shembull se kum prit ato për shembull, se çajo që folëm pak më parës oferta tu refuzu njënën, jo s'po shkoj atje, me ta sanes, ne hajse po bëhet një klub, hajse po presim një tjetër. Futbolli i ka këto senet. U lodhën klubet i kura? Jo, po u lodhën klubet, u lodha edhe unë, edhe mo veç fillova thash hajt me lëshu, thash raf shat bëhet, tash ne të bëhet, edhe më kontaktojnë këto Gjilanit, klubit, thash folni me menaxherin, thash si t'jen dakord ato, ai do më kontaktoj mu, si mo isha i lodhët për shembull veç na për telefon, tunet, thash thini menaxherin, veçoj numrin, bisedoni me ato, thash edhe ai kontakton me mu dhe jena në kontakt me ato, e shohim ç'a bëhet si do jetë, edhe thash si t'jetë kismet, okay, nuk është kismet. Ju rrugën tuaj, unë rrugën time, çashtu është don. Tani erdha ajo momenti për shembull që më tha shko luaj, është mirë për të luajtur për të hije, edhe tash okay, tash me mbajt formën, me vazhdu, alo çashtu, edhe kryesia e Gjilonit ka qenë shumë korrekte për shembull në gjithë aspektet me mu, i falenderoj shumë. Edhe tani u bo qa u bo, jo pori ati, jo s'pori, kisha oferta prap nga jashtë me shku në Izrael, po hosu bote se e kum pat ofertën për në Izrael, po që ati momentet fundit, kënem tishin klube tjera, qa me bona, qa s'po bojna. Të Gjilani veç 3 muj, amo nuk shkoj larg, veç veshtorën e ndrove. Po shtash, unë jam profesionalist dhe i marrë senet me profesionalizëm. Unë nuk e kam minoti as Gjilonin, as Dritën. Për shembull, unë e shoh për shembull interesin ku du me mrit, me arrit. Dritën e shifsha aty për shembull që synojnë për të bërë kampion, dhe mu dukte klub më i organizuar në gjitha aspektet, për shembull ndash si rjedhin senet e lojës, ato gjojat e tisha ku e kanë sinimin për shembull për me arrit, për mu bo kampion, për me lujt në Evropë, për me hi në grupe, edhe ato unë e kum pat për shembull gjithë sinim. Edhe kur u largova pi Shkëndijës, thosha se shkoj prap shkoj në ai klub për shembull që me lujt për kampion edhe me hi në grupe. Me bo qatë që më ka met për shembull ondër, me bo për me hi në grupe me lujt. Tani kena bisedu me drejtorin,
Edhe u pajtu me kushtet, erdha, po ja ka dalë mirë, mendoj se o shumë mirë. O shumë mirë. Gjysë sezonën e parë nuk arrit mu bo kampion edhe pse luftut me Ballkonin deri në fund, po në këtë sezon jeni të zhvillu një sezon fantastik. Do të thonë jeni në vend parë me një diferencë bukur ndjeshme edhe jeni në gjysmëfinalet Kupës Kosovës. Apo mendon që ky është sezoni i dritës? Edhe apo mendon që i ka vendosur njënën dorë në trofe Kupës edhe titullit? Normal, atë vit për shembull që erdha që në zhvillet, atë drita ka qenë me diferencë të largët për shembull prej Ballkonit. Po ju shtini Ballkonin loj se i ndeshja ata. Ne me vetbesim, me sene, me gjon, me punë, për shembull kur je me punë i fokusuar me profesionalizëm, jo çdo sen është i paritshëm. Gadal erdh për shembull deri në atë moment që ne mu arrit për shembull me u shpall edhe ne kampion për shembull me ato, po disa gjona nuk shkuan, në disa ndeshje nuk shkuan si duhet. Me thonë jo gjona se gjona o ke që tërsen. Disa ndeshje nuk na shkuan se jo lëndime kena pat, jo na dëmtojshin ka nejherë referet, jo. Po ne për shembull nuk kemi ndalu, kemi vazhdu që ashtu si ka qenë. Tani këtë sezon i kemi marrë pak senet edhe ma shumë për të shpall kampion, edhe pse kemi arrit deri në këtë pikë, që jemi 13 pikë larg Ballkonit, po nuk do të thotë kjo se ne duhet me ndal tash. Ne për shembull luajmë atë që kena me lujt, ta kryjm si krije, si kampiona, me fitore deri në fund, edhe mos na interesoje për shembull ajo që bën ekipa tjetër, çfarë bën ekipa tjetër, ose veni fundit ose i parafundit. Ne të luajmë futboll, ne ta shohim veten tonë, edhe pse komoditet nuk ka për shembull në futboll, asnjëherë nuk ka në futboll se shumë ekipe kanë tregu për shembull e kanë menduar se janë shpall kampion, në fund e kanë hup. Edhe pse para duhet jemi me ka në tokë, me luftu deri në fund, që kur tjetë mo e krime me që ato atërë thona se shtash jena bo mirë, jena bo kampion. Edhe në kup jena në rrugën e duhur, jemi të fokusuar në të dijat, edhe të kampionatit dhe kupës, po shpresoj dhe inshallah i ngrem të dijat, që tjetë me e mira. Si jetë e synoni tripletin, se nëse fitoni kampionatin edhe kupën, Superkupa ju vjen pish-pis. Po, Gratis. 2+1. Për synimet në kampionat në futbollin kosovar, në fakt pedimi tash që i ka drita, a do me bo realitet edhe te dhe drita atëfar qëllimin tonë dhe objektivin tonë në grupet. Në fakt liga tash, liga konferencës e Ligës Evropës, është e mundur drita për shembull, drita që sa ku martu që jam te, po drita është për shembull me arrit sukseset më të mëdha. Edhe drita si Shkëndia pak është me short. Qa njëtën rrugë kam për shembull. Don me arrit për shembull me u bë kampion, me fitu kupën, me fitu gjitha për shembull edhe në fundit me arrit për shembull me lujt në garat evropiane. Që ajo jo veç klubin si klub, po edhe për futbollistët për shembull është një gjë e mirë, se ti përfaqëson veten, përfaqëson Kosovën, përfaqëson dritën, përfaqëson qytetin e Gjilonit që është për shembull tifozët, aty ka për shembull shumë sene gjoja të mira. Pse mos mi arrit për shembull këto senet? Kur e ki mundsinë, kur e shef se një klub është serios në këto gjonat, për shembull me financa, me kret gjonat, për çka mos mi arrit? Me bo rezultate pozitive dhe me mrit deri aty ku presidentat dhe drejtorët dhe stafi dhe lejtarët dhe keq janë ato kanë dun me arrit ato. Ajo është vetë për shembull dëshirë që ne duhet me luftu, me marrë për krahun e tifozëve, edhe me vazhdu me as për para. Senet negative pak me shmonk ma onësh, me mendu veç pozitivitet, që të arrim ati ku duhet me arrit. Ekzam, po je afër përfundimit vitit dytë në futbollin e Kosovës. Cilët lojtarë mund është mi veçu për nga cilësia,
shumë përgjithësi disa, për jashtë të bashkëlejtarë, se di që... Jo s'pi për jashtë të bashkëlejtarët, për shumë peshti këtë bashkëlejtarët të mi që... Për jashtë të bashkëlejtarët, se dim normal se Dabiqa e Roni e Besniku, se cili Manushi e Blerimi e... Gjithë janë për për jashtë shemë të, do më pe kundërshtarëve, disa futbollistë nëse më nësh me na përmen, përveç tyne edhe një sulmus që ke hasë mas shumë të probleme me ta. Valla, kanë me... Edhe pse si moj men për shembull këtë lojtarët me emra kështu në s'm kujtohen këtë çfarë. Na që ekipe vetë që na Edhe numra s'ma kujtoj ka të njerë. Po se ti më ka pëlqet si sulmues që ka lujt ai Hyseini që ka lujt që ken lap, që shkoj, më pëlqete si sulmues se kishte diçka i fizikisht ka qenë i mirë, me top ka qenë i mirë, për shembull ka pat grindje, dëshirë për shënu për së gjoja, se normal, kur një sulmues ka grindje dhe dëshirë për të shënu, ma atë ki ma vështirë me punu, se s'ki se e nolën, atja duhesh me faulljo me diçka. Ajo më ka pëlqy një që dhe tjetër lojtar se di ma të veçanë, s'm kujtohet dhe një që është e këtë ekipe, s'di që si mi marë to. Përballet sigurisht ma shira ki mujt mi pas edhe me sulmuesin e Gjilanit, Jarovic shkako edhe i lartësisë ti. Po, është në lartësia, po kur e ki dëshirën dhe luftën, mund të jesh ti sa dushin naltë, ose sa dush atone, po... E shesha në fush, do me thonë, edhe me sa është bagi i gjatë, po Jarovici hala ma i gjatë se të ditë. Po, ma i gjatë se të ditë, po ne si futbolist gjithmonë, për shembull e gjejmë atë mënyrën se si ta shmangim, si t'ja fitojmë duelle. E thash çdo njoni e ka për shembull atë idenë e vete si mi nejt, si normalisht duke ditë se ne bëjmë edhe analiza si gjoja, analizojmë lojtarët, ndeshjen, plus si një mund trajneri se dha ju konë që ndërmbrojtësi shkurt. Se a me bon kështu, po kur ki dëshirë dhe luft, nuk do me thonë se ti së në nalë për shembull. Mund të bëjë probleme, po prap e arish atë qëllimi për ta nalë. Edhe pse se kum pat problem. Egzon, na veç falenderojmë shumë që ke gjetë kohë me orën podcastin në Arena Yjos. Po, dëshirojmë sukses, shëndet mas pare dhe sukses. Falenderoj edhe individuale dhe me ekipën. Ka me të veç edhe në fazë grupe me hi edhe me përfundu karrierën. Po... Urojmë që në fazë grupe me hi si vjetë e karrierën me pas hala ma gjatë. Po si di e se atë bëhet dëshira ma e modhe e vazhdoj luja alo, atë ma se s'kona kur njëse këto. Mos po im grupe Champions League, atë Europa League. Ndjek e që ato tani. Tani duhet me ndjek ato, se duhet me shti një motivim për me ecë për para. Sigurisht. Gjithë me arrit në një sukses. Normal. Morë të gjesh një zgjidhje tjetër me motivu vetën. Apetiti rritet të hongër e bëhet alo më i madh. Ju falenderit shumë që më keni thirrë, që më keni respektu, edhe nëse është një emision shumë i mirë, edhe shpresoj ta vazhdoni dhe se normalisht çdo sem për shembull ka sfidat e veta, edhe ju e keni të vështirë. Edhe si ne që e kina, çdo kush e ka të vështirë, po inshallah me motivim dhe me sene gjoja, me përkrahje, e vazhdoni edhe ju. Faleminderit. Shikus të nderuar, duke falenderuar sponsorët tanë Golden Eagle dhe brendin e mirënjohur të automjeteve nga Korea e Jugut, KGM Sanjon Kosova dhe Patos. Ju falenderojmë shumë dhe shihemi në javën e ardhshme. Mirupafshim.